Po të shikosh historiku në këti individi, jo dhe që ka mështetje politike, po kjo është vrasës me pagesë kibernetik. Vrasës me pagesë kibernetik. Në qofë se ka strukturë të mirë organizuar për të goditur sistemet tona kibernetike, ju thatë në gjanë si iranjanë, për mua a është iranjanë. Ky individ, ku do që ka shkuar... Ka kryuar probleme. <hkullt> Aronier, ka ka kriuar... një jetim sekret, top sekret, Uh -huh. ku po uh, këj personajë, cili sot është me mas në arrest shtëpia, uh -huh. po e tojtë për nëzirjen e sekreteve ose të dhënave në sistemin tims për grupe kriminale. Kështë që duhet parë nëse këj uh, individ atë rjedhjen e informacionit, atë marjen e informacionit aty me unësë bë, e bëri për logaritë të shtetit, apo e bëri për logaritë të grupeve kriminale.